Përshëndetje të gjithëve, unë jam Albana dhe mirë se vjen në kanalin tim. Sot kemi një tjetër vlog me pako, me gatime. Sot do të tentojmë të gatuajmë, por çfarë nuk do të kemi? Diell. Është një kohë super e vrenjtur jashtë dhe po fryn shumë erë. Asgjë, domethënë nga çaj u lashër në fundit, është thjesht e kundërta. Gjithsesi, më njëherë të ikim në supermarketet e posta dhe të nisim nga puna. Që nga më ftoht nga që mendoja dhe mirë që mbajta dhe bluzën po është veshur se po fryka njëre të mërshme. Erdha në shtëpi dhe kur u vija rrugës, nuk e di pse kemi kaq me sikleteve shqiptarët që ku shohim pronarin e dyqanit që është tek lagja dhe ndihemi kështu në siklet. Edhe ai unë kisha një çese kështu me gjë që mora për të leçën edhe ai po shikonte kështu bish syrit. Edhe më foli, haj, haj, thashun, po shifte kështu tër, ku ta dion, po kjo, të zerdi, ti maj, të gun. Dhe shumë i thonë njerë, shoku, po i kam e lira i titri ati po është prandaj. Pastaj, pak se mban or, atë dyqanin në orar, pa orar, këtë pa lidhje, tani fut ikën shtëpi ai, bën ja 4 orë pushim, pastaj del, e mban 2 orë hapur dhe ikën prap. Dhe ju tregoj tani se çfarë bora. Ta largojmë këtë pronarin e dyqanit. Ok, kjo pako është sigur që është nga AliExpress, sepse nuk kam përfituar asgjë tjetër përveç se asgjë. Dhe do thoni ju çfarë ke përfituar. Kam porositur një set që bën point. Do thoni juve po pse nuk shkon të, më tek Claudia, nuk flet me Claudia, do të me Claudia në edhe. Jo, nuk është fare kjo, thjesht është ideja që unë me Claudia i kemi orare, do më thënë shumë pak orare na përshtaten dhe është pak larg dhe atëherë kur kemi kohë, na ikën goxha kohë, këtë janë dhe i këshu që thash ti porositë të ti provoj një herë ti bëj vetë. Ndoshta dhe do jetë një total dështim, një dështim total, por hajt tash po i provoj. Dhe ishin kështu paketë, si thua, ka këtë furrën që është super mini, do të thotë ti bën një nga një gishtë apo. Dhe ka dhe gjëra të tjera që do të rregoj tani me radhë. Se s'kam një tavolin këtu. Kjo do të bëj kështu. Tani, është shumë ndryshe nga këto mënyra se si bëhen thonjt, shumë ndryshe, do të thonë kam parë shumë në internet. Tani, ka atë shkëlqysin, ka për parë se dhe nësë është zëgjë tjetër, jo ajo kundra mykut, po ajo baza ndosha quhet, që e në gjitë, të thonjë, këtë dhe tjetë myku. Dhe këtu tani kam shadet dhe janë shadet të ndryshëm. Sigurisht që i kam marrë me shade nude. Të një janë këto ngjyrat normali që unë vendosë gjithmonë. Ka një lim. Ka këtë kapsen. Dhe tani do e kuptoni se pse është kjo kapsja. Ka këto për thonjt. Dhe kjo duhet të jetë ajo. Që një spatul. Dhe këti. Furqa. Tani, kjo funksionon kështu. E merë një nga këtë ngjyrat. E hapë të kjo. Të këtë këthoj falco që është këtu. E vendos të gishti jotë. Dhe e shlëngon me këtë kapsen. Tyk. Pasi është ngon me këtë kapsen, gjë më sen që e këtë ndosur, e heq kapsen, e fut të këfura, dhe për pas heq këtë thojnë falso dhe të ngel gjeli të ngishti. Kështë, e kam shpjeguar shumë mirë, kam për shtypjen. Dhe të thotë, kam marrë për kutikulat, por unë kutikula nuk kam, thuaj se asnjëherë kam shumë pak.
të shërëzova. Nuk e disa është totali, nuk e mbaj mend se u bë shumë kohë që e kam porositur, por do ta keni diku këtej në rast se doni dhe u shta porosisni. Ka dhe ngjyra të tjera dhe un tani do filloj që të marr pak në një ngjyrë kështu të bardhë që të bëj ato French gjëra kështu që un bëj gjithmonë. Dhe tek supermarketi mora gjërat që më duheshin për tri leçe, që ishte shumë e vështirë që t'i gjeja, më desh të merr në telefon edhe Kristianën, shoqin tim të ngushtë. Më sakt në sakt një nga shoqitë mia të ngushta. Dhe mora vez 6 kokra, por unë do e bëj me 4 kokra, duke qënë se është hera parë që të bëjti, nuk e disë si do më dalë. Nuk dua që të rezikoj dhe t'i qoj dëmë të gjitha vezët. Mora si këto tavat, sepse janë shumë të mira, më pëlqin shumë edhe i bëj shumë kolaj. Të gjitha gatimet po thuaj se kur i bëj me këto, përveç se ndalen shumë të mira edhe nuk më nxjerrin punë më mbrapa për t'i larë dhe thjesht i hedh. Është, dhe janë shumë të lira, 1 euro, 5 cop. Dhe këtu kemi qumshtin, jo, kjo është karameli, që i të sipër. Qumshtin e kondestuar, që nuk të gjëja në fillim, dhe qumshtin pana. Kaq, të tjera t'i kam dhe do shkri talentin edhe sot. Ula, dhe tani jam gati që të bëj tri leçen dhe i kam bërë të gjitha gjërat gati çfarë më duheshin, vetëm se kam një shqetësim në thonjza, sepse pas dy vite të ndryshme se si bëhet tri leçja. Të dyja kishin mënyra të ndryshme të bërjes. Dhe njëra i ndante vezët, domethënë të bardhën me të verdhën, ndërsa tjetra jo, i fusta ashtu. Tani nuk e di këtë bëj nga këto të dyja. Të bëj atë që i ndan apo atë që si ndan. Nuk e di. Si përfundim, vendosa që mos t'i ndaj vezët, sepse hapa dhe një video tjetër dhe thash ajo do jetë vendimtarja, dhe ajo nuk i ndau, dhe i kishte hedhur përpara 3 javësh, kështu që thash do ndjek këtë. Dhe ajo e kishte bërë me 5 kokra vezë për 4 persona, kështu që duke qenë se ne jemi 2, un po e bëj me 3 kokra vezë. Shpresoj që të jetë një mas e konsiderushme dhe e mjaftueshme për të bërë tri leçen. I hota dhe 6 lug sheqer, tani do t'i miksoj dhe i sa të bëhet ajo masa si shkum apo nuk i di, do t'a shikoni pas 7-8 minutash. Dhe ja ku arriti veza me sheqerin të bëhej, tani do t'i hedh dhe 6 ose 7 lug miell, do t'a shoh dhe do t'a përzij me delikatesë. Gjithashtu dhe baking powder, pluhur pjekës, do me thënë. Njerëz më thani se nga nervat, se nuk po ndilta ashtu doja unë ta bëja. E bëra shpejt e shpejt dhe e futa në pjekje. Po mirë duket, kështu po e mbyll derisa të piqet tamam, se do dhe një 10 minuta. Ndërsa këtu kemi përzier të tre qumshtat, qumë është normal, qumë është hopla dhe qumë është panda. Tani po e bëjmë vetë kremin karamel sepse nuk e gjetëm, e pam në YouTube sigurisht, aty ku mësojnë çik çik. Dhe shpresojmë që ta bëjmë sa do pak. Ja dolëm. E di që nuk keni marrë vesh gjë se çka kemi bërë, po hajde më po tentojmë. Tani po bëjmë mishin dhe Denisi po më super dimon shumë, me thënë të drejtën. Kam bërë gati këtë që do lyej mishin. E kemi parë në TikTok recetën, tani shpresojmë që na dalë ashtu siç duhet. Dhe shikoj tani si po e bëjmë. E lam atë mishin, i hoqëm dhjamin, Denisi i bëri me disa vrima që të piqet sa më mirë, tani po i hedh atë salcën, nëse mund ta quajmë kështu, përzierjen që bëra unë. Dhe do t'i hedhim dhe disa gjëra të tjera. O Denisi, harruam t'i hedhim limon. Se? Ka që është rëdhëm si për. Ok. Tani i hodhëm uj, ato në fakt i hidhnin lëng mishi, do më thënë lëng pule, po ne nuk e bëm dhe nuk kemi koqë ta bëjmë, se ka vajtora gati 6 e gjusëm, kështu që i hodhëm thjesht uj, sepse mishi do e thithi, gjithësi dhe do lëshoj dhe ato lëngjet e veta. Kemi vendosur hudrën, do të vendosim qep tashmë, kudo, rreth e përqarë këtë psis dhe limon.
Okej, vendosëm dhe fetat e limonit, qepën dhe hudrën, dhe kështu duket pak a shumë. Tani do t'i vendosim letër pjekjeje dhe letër alumini. Nuk e dim se ku kemi vendosur letrën alumini. Tani po s'pres poshtë të marrë. Kemi vendosur letrën e gatimit, tani do të vendosim dhe letrën e alumini. Dhe janë në fundë tani. Dhe sa po i hodha kremin karamel, 3 leqe, se cila është më shumë se sa gati. Njërëz e hoqim letrën e gatimit dhe atë të aluminit, që të kryojt ajo si pak krokante si për në kam fiksim, po duke që ka dalë fantastike. Në gjithë që fa të them, o guzhinjere, guzhinjere jam. Kështu duket edhe kjo që sa po bëm. Nuk kemi provuar ende sepse akoma nuk është çelur, po që duket shumë e mirë. Gjeni pak kush na erdhi sa po e çelim neve tani? Tuisi. Ja, tani do t'japim tani. Kjo tani po han, por unë kuptova që nuk e kam barkun e madh. I ka për bebat. Ku e ke bebat, moj? Jam në punë dhe kam kaluar disa ditë që nga xhirimi i këtij vlogu dhe po editoja dhe nuk kam bërë mbylljen dhe unë zakonisht harroj të bëj mbylljen dhe pastaj kur editoj dhe kur bëj gati për ta postuar përtoj ose nuk më duket kështu bukur pas disa ditësh, po me që s'kan kaluar shumë ditë tash ta bëj. Dhe doja t'ju falenderoja që mendoj që deri më tani dhe mos harroni që të bëni një subscribe, një like dhe një follow në Instagram @banavisposhenasvlogs dhe ne do të shihemi në video të tjera. Paçim.